Gjoni, ky është profesor doktor Shiringa. Hiqi atë loj se... O, po, po ne për universitetin një ramati teatri të. Edhe ky profesor është të. Po, pra, po nuk është profesor... është doktor, po ka gradat profesor doktor. Si ti trasëm, tani doktor apo profesor? Po, doktor, doktor, s'ka... Doktor. Doktor, po. Na shi doktor që të flasim shkoqër, kupton ti... Po, po ishë pratë... Amas edhe dy lëvizje ka më vla. Shko mos ke shansë. Ta baroj të lojë se vdita. Ja, o, ja. Gjon. E, prishe, nuk ashtë, se godit ti për dy lëvizje, pa mos ma të mëndër e ti, dhe gjon ashtë jo pasha. Tjetër, dhe gjon ashtë. Se ti nuk më një mua. Jo. Kam që në Paris. Dhe gjo, ka bosa plot në Shqipëri. Po si unë dhe Antigoni, kam një televizor gigandun. Vizor. Gigant. Më i njëri në Ballkan të Evropës. Gjithandej. Pastaj se dua të hap edhe një spital. Po. Një spital gigant, më të madhi në Evropës të hap atë, se për lek nuk e ruaj fare. Drëngë, e kupton apo jo? Se shikoj këtë ti. Se njeriu o profesor, si ta the, doktor, që dhe ti është i makina. Por me qira muhabeti të makina, me çfarë dhe këtu ti me makinë? Po kam një makinë. Ku e parkove? Pa të jashtë, për para. Jashtë? Po. E parkingu? Te godina, kur vjen, po. Këndër e shkëtea. E pe një alamet që makine, kërë e zeza jo. 250.000 euro e kam blerë në Berlin, në Gjermani, të papar. Gjizorë. Unë të them, ore, dhe gjo. Ajde të ta të regoj një minutë këtu. Gjoni, Gjoni, për s'kallit. Pa ma se kam fiksim që ta të regoj. Ajde, ajde, doktor. Ajde se mua betë kemi, ajde. Ja parkingu atje. Qiko ato makina atje, kërrizi a i. Shumë e bukur, shumë. Ej, po në vëndi, sa e start, kupton, se a mi që mëndu për makina. Doktor dës, kam edhe tretë të tjera, po nuk i kam si ajo marka. I kam, po ajo soba atje, u ati goni, ku shë ka parkuar atë sobë në kratë makinës time? Ajo është makina ime. Makina jo të është ajo? Ose që në rëmbyte në që s'ke lekë farja. Ajde, ajde të më lojë se mi ajde. Ajde o ti, profesor, se do bësh me leko, do bësh me leko edhe ti. Qepet të shkretat. Na shi që ta kisha lafin. Makina, makinë, por vjen momenti që do shkoj në oficinë o ti, profesor. Ashtu është. Edhe një ri u kështu është. I ri, tringo, dhe jenë momenti do të vejnë në oficinë o do vejnë në spital. Ma kupton si e kam... Jo, këj krasimi me makina më bëlqeo vërtet. Duke që keni një koncept të qartë për spitalin dhe për... Kemi koncept, ne. Sigurisht që kemi... Ku e të mi? Ide, po përshat. Po edhe koncept, o kemi plot koncepte. Ne jemi një kompani prestigjose, dhe duham që të gjerojmë portofoli... Ta shkjo prestigjose. Jemi të mirë pra, jemi... Jemi, po. Jemi të papar, jemi njësha, më kuptono? Po, po. Për lek doktor, mos e ruaj. Falim dhe. Ti fol unë trëng parat, drëngës ka me mua. Po, po. Po, ama dua të bëj një spital gigant, ore. Dakor, dakor. Një spital gigant. Atër, ju vetë, qëfar specializimi keni, doktor? Jo, desha të thosha këte që në filim, që të qartësojemi, do më dhenë. Qëfar politika është do ndihni ju, që njëzit të këthen kokën nga spitali që ju keni ndërmend të hapni, e kupton? Atër, po, ne prandaj ju morëm, sepse duam dhe një ide nga ju, të kemi gjyrat... Po jo, morë, jo, dhe jo, po mos folë, parata, la, me jep të të japë, e di që bëjnë njërëzit në ashtu për spitalore. Po, po, e... Vu, të më jajonë, se e nuk janë mua bete, se unë e kam mikë, vetë, kupton, i pagova qarterin, ore, 200.000 euro, vajti atje në Abu Dhabi. Ka bëri, se vajti bëri kontrato për shtëpito, me ata, po në drekë qa bëri, të këcëke në atje. Mirë, që ke këtë tash së talitet. Atere, doktor, po ju thësha... Doktor, aje. Specializime tua, aja, kush e specializime? Unë jam epidemiolog. Qalafu, si e doktor tjo? Doktor epidemiolog. E qa bëti? Po qa bërnja, si që shkyra si koronës të ashtë i përshemull, këj gjurmon hap bas hap i njarje, ne kupton? A, do më thënë një spion. Po, kërë nga mbrapa. Gjon, shiko, më thjesht. E zëmë për shumë se ti e me Covid. Jo, ma nuk jam me Covid, e pëse për krasim me mua? Po, amon ta... Po, dhe qofta... Nuk, jam unë me Covid. Ja. Jam unë me Covid, dhe unë do të regoj se... Dakor, të takaj që e fike unë. Unë do të regoj se me kë kam pas kontaktit e fundit, njerëzit që jam takuar dhe a i të gjenë. Ja, fix, si se zonja. Se unë ka prishu familjen,
Dhe ti më thua mua kam pasur kontakte me të tjerë. E di çfarë të bëj apo jo? Po da. E po shpjegon dhe profilin tim. Po ta sigur. Jo, jo, fiksa shuar zonj. Siç ta thua. Belezi mar. Atëherë, çfarë na sugjeroni doktor që të bëjmë? Të vinë atë te spitali. Të bëjnë në atë tërë, analiza, skanera, rezonanca, të bëjnë kërçap, të unore. Check-up. Të kapi. Check-up është analizat, gjitha analizat. Jo, rëndakord, të tërë, të tërë, të bëjnë të tërë. Por, doktor, me qëra mua abet, jore. Po, po, abet, po, po. Por, nuk e shpif do të këtë vaksinën. Shpik. Jo, kjo shpif, kjo shpif, e bët të re. Shpik, doktor. Vaksin. Më falë, por nuk është puna ime, është detyre shkencëtarve ta shpikin unë. Ti është një epidemiolog, ja. Ta kishe bërë do të atërë, doktor. Do bërëshi me lek, ja, mullar. Do mere për qindën tënde, ti do vlje dhe makin. E merë vesha. Po, po. Për andaj duat të bëj spital të madhe, dhe spital gjigan. Gëzohem, po. Je, po na duat njëri që tjetë kompetent. Kompetent. Që është e përtejta, unë kam bërë dhe një gratë shkencore kam brojtur, si të thuash, për managjim spitalor. Po? Bile kam qenë dhe në Romë, në spitali gjigant, binjakët, në qofë se... Gjimeli, po. Gjimeli, po. E qenë në Romë. Kam qenë në Romë, po. Si Roma nuk ka në botë. Ja, fërsi si Romës dojë. Që mëndem unë për Romën, që mëndem doktor. Vajta një herë me Antigonin aty të ka jo La Plaza di Spanja, të ka jo, të janë ato magazina firmato të tëra, i që mënda pipinot i luajta në bythore, bërnda një ore 290.000 euro, janë a gjepi ty, hapursit si datës, italanët oshin nga nga doli kjo Al Pacinoa. Al Capone, Al Pacino është aktor, gjëmë. Nuk është Al Capone o aktori. Al Pacino, është aktori, Al Capone. Shumë si ka, që bëri leci, që bëri preci. Po, pikërisht. Atër, doktor, shumë mirë që keni dhe specializime a shtetit, do jetë më kollaj dhe për ne në lidhje me... Po, po. Na shqit të hapër spitalin, kupton, të abësh gjiganda ty, po. Më thua, sa do ti të hedhi ma tje lek, drëngë tani. Unë ata shqipo, që se është godina gati, ju me ndoni vetëm qëmar specialitet është do futim në spitalin tonë, që do kurojme, kupton. Sa mund të kushtoj, thua ti, sa mund të vej? Po, nuk e ti se janë specialistët ata që e vlerësoj, po unë vetëm konceptin jape, kupton. Po, koncepti vaksin është dhe në naqëmëndi do të koncepti. E nuk doa ta rëtullojmë shumë mua beti. Ta zëmë, hedhun 2-3 milion euro. Përsa ko janë zirim lekët? Përsa ko, ta shi, mu s'kam doa jo një farë. Për logaritje, po më themë që 10 vjeçarën e parë besoj se dalim në... Dalim, jekë jetë. Zerojme, jekë jetë. Pasaj, fja. Qa të ere? 10 vjetë. 10 vjetë të zirun lekët, o? E. Ose që amë gjinë, po panë mua ti në i gomarë, budala që edhe lekën këto. Po mirë. Kuma gjete këto tje? Ua, pëse a ishë me mirë. Për 10 vjetë të nëzjerë unë lekët. Po të shikështu është. Po i ka më në ambushë më në ti. Unë i dua lekët. Na, nëm, drëng, drëng. Analoj atë të spitalin pare. Analoj. Analoj. Ma bëj laborator o laborator. Laborator, kush nuk ka. Po leo tani, vjen njeri u atje fët 120.000 lekë. Ta pon një atje pozitiv, negativ. A i bordero bëri namin, ore. Një 100 veta në ditë, në 120.000 lekë. Më plasi mua për spitalo. Laborator, laborator bëje. Mori fund laborator. Dakor, po edhe për këte duhet koncepte, kupton, më kuptoni që ta konceptosh. Po ti s'mana si koncept me vete, o. Edhe ti në jashtë i mera. Muzika.